Një vajzë 19 vjeçare ka humbur jetën gjatë një aksidenti trafiku dje rreth orës 18 në veri të Italisë, përkatësisht në Guastalla të Reggio Emilias. Në përplasjen fatale janë përfshyrë dy automjete, një Fiat Multipla drejtuar nga një 53 vjeçar nga Guastalla dhe një Fiat Bravo me të cilin udhëtonin babe bi me prejardhjen nga Gostivari, 41 dhe 19 vjeç, rezident në Villa Rota. Nga përplasja e fortë, automjetet kanë përfunduar jashtë autostradës. Në vendin e ngjarjes kanë dalë menjëherë tre automjete të kryqit të kuq, një ekip mjekësh dhe një ekip zjarfiksish, për të transportuar të aksidentuarit drejt qendrave spitalore. Të lënduarit janë dërguar me urgjencë në spitalin e Guastalës, por fatkeqësisht vajza 19 vjeçare Aseferi nuk ka arritur të mbijetoj plagëve të marra dhe ka gjetur vdekjen në spital. Siç njoftojnë mediat lokale italiane, vajza ka qenë një vajzë shembullore në regionin italian dhe një nga studentet më të dalluara.